e gëzon urime, titulli i parë i ekipit Golden Eagle Yllit, për herë të parë po e qeni një trofe në qytetin e Tiranës, cilat janë ndjenja tuaja? Faleminderit më së pari, ndjenja është gjyshi e papërshkrueshme, është fitore, pasi është edhe fitoreja e parë, pas sa viteve, edhe kemi hek shumë deri sa kemi marrë deri në këtë ditë tash, të shohim për vite të tjera. A mendoni që do të vazhdoni edhe vite të tjera me këtë lloj të suksesit, këtë lloj organizimi? Po, do të vazhdojmë, po s'kemi mundësi domethënë. Vite të tjera do të jemi non-stop kështu. Faleminderit shumë, Egzam.